Avokat, si u duk menaxhimi që bëri Topi kësaj situate dhe a mund të ishte shmangur Jo. ky veprim? Nuk ishte shmangur, sepse edhe unë u çudita, edhe drejtuesi i emisionit u çudit, edhe të gjithë njerëzit të cilët ishin aty janë çuditur dhe madje ajo që na çuditi dhe më shumë është që nga jashtë që janë ato që rrethojnë Big Brotherin, nuk u fut asnjëri direkt brenda për të dhënë ndihmë. Pra, të gjithë ishin me befasi, çdo njeri që e ka parë ka qenë në befasi dhe normalisht televizioni nuk mban përgjegjësi se një psikopat bën një veprim psikopati. Pra, unë nuk e kuptoj këtë. Pra, loja është gjë tjetër dhe veprimi penal që është kryer është gjë tjetër. Pra, nuk ka faj televizioni sepse një psikopat merr me vete të bëj sikur është më i zgjuti dhe për shkak të një fjalie ai akoma jeton në mal dhe ne për Rama thotë që do na çojë në Bashkimin Evropian. E kupton? Pra, ka diferencë, nuk ka të bëjë me Topin kjo gjë. Nuk ka të bëjë as me një televizion, nuk ka të bëjë as me moderatorin, nuk ka të bëjë as me skenarin, sepse ju mendoni që një person do bëjë marrëveshje që të çojë veten e tij në burg? Mendoni ju se një person do bëjë marrëveshje që të çojë veten e tij në procese civile që atij tjetri t'i marrë miliona lekë? Jo, nuk e besoj. Prandaj unë mendoj që kjo ka qenë e papritur, ka qenë një moment i cili u tregu qartë që ai kishte mllefin sepse pretendonte të ishte finalist dhe ai nuk e pranon humbjen. Një person që nuk pranon humbjen nuk mund ta marrësh jo shok, jo mik, po e ta kesh armik, normalisht nuk do t'i japësh as dorën. Është akoma më e rëndë. Pra do të thotë që personi nuk ka pranuar dhe nuk pranon kundërthëniet. Pra është një person i cili për mua konsiderohet një serb. Pra e kupton, pra mënyra se si ai veproi ndaj një kosovari dhe madje dhe fjalisë që tha, duke edhe vetë televizioni, televizioni bëri dhe një nder Jozit, po nuk e kuptoj. Pra këta janë njerëz të cilët janë të paftyrë. Pra ti bëre një goditje kaq të rëndë ndaj një kosovari, duke i thënë atë fjalin që unë s'doja të përmend, dhe televizioni të bëri një nder që të shplaje atë mëkat që bërë në sy të kosovarëve, dhe ti vajte, ç'a bërë në fund fare, aty kur ti pate shansin të riktheje dhe të ribëje dhe kërkoj dhe falje, ma jo, mëkat, e kupton? Ç'a janë këta? Këta janë hipokrit, më sy për sy janë hipokrit. Kërkoj edhe falje, dhe pasi faljes, ti e gjuajte tjetrin. Ati që i kërkove falje. Kjo e parë. E dyta, e që më kujtojnë? Më kujtojnë këta të cilët janë fetar, që falen 5 vakte, shkojnë në kish, shkojnë në xhami, shkojnë në ku duash ti, në çdo fe, e kupton? Dhe sa po të dalin, fillojnë edhe hapin gropën komshiun, hapin gropën tjetrit, fillojnë edhe e bëjnë tjetrit për me vra veten. Pra, këta nuk janë fetar, këta thjesht janë hipokrit, të cilët jetojnë në një jetë hipokrite, po ata nuk quhen fetar. Fetar mund të jetë një person i cili për mendimin tim mund të jetë edhe alkoolizuar, ai të jetë më fetar se sa ai i cili shkon nga mëngjesi deri në darkë në kish, e thot Zotin fal, Zotin fal, Zotin fal. Ai është më mëkat. Ndërsa një tjetër i cili nuk e shkel ose nuk i bën ato që duhet të bëjë, ai për mendimin tim është më i shenjtë se sa ai i cili thoshte më fal po shejtani, djalli dhe kështu. Të isha opinionist në atë unë, normalisht do të thoja që në fillimin e parë, ti nuk e ke problem as me shejtanin, as me djallin, po e ke me veten. Dhe ai problemin e kishte pas që në fillim me veten. Ta nuk besoni që shejtani i është futur? Jo, jo, ai ka pas shejtanin ose veten e tij. Pra, dëftyrësia është hipokrizia, është aktrimi. Pra do thotë që ai e ka pas vetë gjë, edhe nuk ka ditur ta menaxhojë brenda, sepse nuk pranonte humbjen dhe përveç kësaj, ai doli nga loja. Pra, për këtë arsye, kuptoi se Gjesti edhe e fiton Big Brother, dhe ai në momentin e fundit, egoja e tij personale, arriti në këtë fazë që ai, të jemi realist, e goditi për arsye inati, pra nuk pranon lojë, pra është kush do të bëjë një lojë me atë, duhet ta mendoj mirë, sepse ai nuk pranon lojë. Unë mendoj se edhe Gjesti do ta shikoj në një moment të dytë dhe besoj se do të japi një përgjigje. Tani a do të jetë ligjor apo jo, është çështja e tyre, është burrat, besoj ta gjejnë vetë rrugëzgjidhjen dhe përveç kësaj, grushti me grusht lahet. Avokat, ka pasur shumë reagime nga, jo vetëm Po themi nga shqiptar, po edhe në Kosovë ka pasur shumë reagime. Madje në rrjet po qarkullon një video që disa persona kishin vajtur pranë komisariatit numër 6 dhe i kërkonin Gjestit dil dil ku je. Si e gjykoni këtë veprim dhe a duhen, po themi, marrë masa përtej masave ligjore? Tani secili përgjegjësinë penale e ka për vete. Në rast se këta bëjnë një grup edhe duan të godasin dikë që bërë një veprim të gabuar dhe të futen në burg për një person që për mua nuk ka vlerë, të jem realist me ju, edhe unë kam emocione, dhe kur mendoj të bëj një gjë, kur më fillon edhe është, se është momenti ai, them unë, a të shkoj në burg për surratin e tjetrit? Po s'ka pikë vlerë kjo gjë. Pra, unë i ftoj ata të mendojnë përpara veten e tyre, familjen e tyre, dhe të peshojnë kë do shkojnë të merren, me çfarë do merren. Të futen në burg për një person që s'ka pikë vlerë për një shoqëri, po edhe sikur të kishte vlerë për shoqëri. A do shkosh ti në burg për diçka që s'ka vlerë fare? Edhe sikur të kishte vlerë, prapë nuk ka vlerë. Prandaj mendimi im është larg këtyre gjërave dhe unë jam i bindur dhe gjithmonë unë kam edhe një aleat që quhet Zoti. Unë ja lej aleatit më të fuqishëm që është Zoti. Edhe jam i bindur që Zoti në vonon, po nuk harron edhe jep, jep atë verdiktin e vet. Prandaj unë them gjithmonë, kini kujdes, mos bini viktimë të njerëzve të cilët duan të përfitojnë nga ju dhe ju mendoni gjithë përpara veten tuaj, familjen tuaj dhe shikoni personin që doni t'i bëni një dëm për shkak se jua ka bërë dhe shikoni, ja vlen të shkosh në burg për një fundërrinë? Nuk ja vlen. Pra nuk ka në kuptim a ka vlerë apo s'ka vlerë. Po nuk ja vlen të shkosh për një fundërrinë në burg. Po çfarë do lloj fundërrinë, e kupton? Mund të jetë me pushtet, mund të jetë pa pushtet. Jo. Shiko atë dhe thjesht thuaj vetes, leja Zotit fundërrinën ta çojë atje ku meriton. Avokat, ju folët pak për sjelljen e Loredanës, po themi vajzës me të cilën ajo kishte një lidhje me Jozin. Mendoni që kjo ngjarje, po themi, duhet të jetë dhe një reflektim për shoqërinë lidhur me, po themi që duhet të kemi më shumë kujdes që vajzat ta njohin më shumë një personazh dhe pastaj ndoshta edhe të lidhin jetën e tyre. Po, sidomos për vajzat, për gratë në tërësi, duhet të jap një këshillë që duhet të kenë kujdes absolut nga meshkujt të cilët hiqen sikur janë garipa, hiqen sikur janë të fortët e lagjes, dhe në fund fare kur përballen përpara drejtësisë dhe gjyqësorit, i shikojmë ne avokatët se si sillen që të dalin nga burgu. Mesazhi im për vajzat është që kini kujdes sepse jo çfarë shkëlqen është flori, pra flori ose diamant ose diçka tjetër, se mund të dali si rasti i djeshëm. Prandaj duhet të keni parasysh që dhunuesi asnjëherë në rastin e parë nuk do ju duket dhunues, do duket një person sikur është viktimë e dashurisë tuaj dhe ju jeni autorja e cila e çoni ku të dojë qejfi ju, por normalisht ai pas një kohe të caktuar do shfaqë fytyrën e vërtetë dhe do të jetë më i egër, jo në aspektin e dhunës fizike, po më i egër në aspektin e kontrollit. Pra aty ku shkoje në shkollë do të thojë s'ka pse të shkosh në shkollë kur unë jam pa shkollë, aty ku ti dilje me kafe me shoqë do të thotë ç'kuptim ka shoqëria kur jetën po ta bëjmë bashkë, Aty kur ti kishe një jetë akoma më sociale, ai do të bëjë ty atë që themi, si ta them, një rast më ekstrem, do të bëjë që ti të në mendimin e tij të jesh një person i cili të jesh shërbëtori ose shërbëtorja e tij nga mëngjesi deri në darkë dhe në fund fare do të thotë që ti jetën e ke në shtëpinë time dhe nuk e ke përtej shtëpisë time, do të thoja një shprehje tjetër, por nuk më lejohet për shkak se nuk dua ta ul vetë nivelin, e kupton? Por ata të cilët e dëgjojnë do ta kuptojnë qartazi që mund të jemi edhe në këtë situatë që vajzat bien viktimë të këtyre me thonjza bukuroshave të cilët kanë atë lezetin që kanë atë gariplikun e cila nuk është gariplik. Unë di që garip është ai i cili nuk shfaqet, Dhe ai është më garip edhe më trim se ata të shfaqen nga bukuria ose nga veprimet të cilat i bëjnë thjesht sa për me treguar sikur janë, por në realitet janë zero me xhufkë.